Kroacia ka marrë zyrtarisht në dorëzim 12 aeroplanet luftarak shumë funksionale Rafale të prodhuar nga kompania franceze Dassault Aviation. Lajmin e ka bërë të ditur kryeministri kroat Andrej Plenković, i cili tha se ky përbën investimin më të madh në forcat e armatosura kroate që nga shpallja e pavarësisë së vendit në vitin 1991 dhe shkëputja nga ish Jugosllavia. Në një deklaratë për mediat, Plenković theksoi rëndësinë strategjike të kësaj blerjeje për sigurinë dhe mbrojtjen kombëtare të Kroacisë. Me këtë hap kemi përfunduar me sukses projektin strategjik të krijimit të një skuadroni avionësh luftarak shumë funksional. Ky është investimi më i madh në forcat tona të armatosura që nga koha e pavarësisë. Me ardhjen e aeroplanëve Rafale, forcojmë ndjeshëm kapacitetet tona të mbrojtjes kombëtare dhe aftësinë e parandalimit të sulmeve, duke vepruar plotësisht në përputhje me standardet më të larta të NATO-s, u shpreh kryeministri kroat. Aeroplanët franceze Rafale janë të njohur për teknologjinë e tyre të avancuar, manovrueshmërinë e lartë dhe aftësitë shumë dimensionale, duke i bërë ata ndër aeroplanët më të fuqishëm në botë. Përmes këtij investimi, Kroacia synon të modernizojë forcat e saj ajrore dhe të përmirësojë ndërveprueshmërinë me aleatët e saj të NATO-s. Marrëveshja për blerjen e aeroplanëve u arrit mes Kroacisë dhe Francës në vitin 2021 dhe vlera e saj arrin rreth 1 miliard euro. Kjo marrëveshje përfshin jo vetëm furnizimin me aeroplan, por edhe trajnimin e pilotëve dhe personelit teknik, si dhe mbështetjen logjistike për disa vite. Ardhja e aeroplanëve Rafale është parë si një hap i madh në rritjen e sigurisë së Kroacisë, veçanërisht në një kohë kur dinamika gjeopolitike në rajonin e Ballkanit dhe më gjerë ka njohur tensione të shtuara dhe Serbia po armatoset njëkohësisht. Qeveria kroate ka konsideruar këtë blerje si një angazhim të rëndësishëm për ruajtjen e stabilitetit dhe sigurisë rajonale, si dhe për forcimin e rolit të Kroacisë brenda aleancës euroatlantike.